Zbardhja bisedave telefonike ka bërë që të dali plot dhe varianti I vrasjes së Casey Hyses në nikel të fushkrujes. Sipas fakteve të reja, ai nuk është vrarë për paratë me fajde, por për lekët e kanabisit që detyroheshin autorët e vrasjes. Në këtë mënyrë prokuroria e Krujës, në bashkëpunim me policinë e shtetit, kanë zbardhur këtë ngjarje të rëndë, shkaku të cilës është bërë trafiku I lëndëve narkotike. Bëhet fjalë për një sasi hashishi prej 50 kg. Që Casey Hysa ja kishte dhënë Hysni Ramajt për ta ruajtur. Kësa si droge, Ramaj kishte fshehur një pyll pranë fshatit Nikel, brenda disa shkurrave në disa bidona plastik. Por më pas hashashi nuk është gjetur aty ku është lënë dhe Casey Hysa I ka kërkuar Hysni Ramajt 15.000 euro si kundërvlerë për likuidimin e saj. Mësohet se Ramaj ka thënë se hashashi nuk e ka shitur dhe se në fakt ja kanë vjedhur, por Casey Hysa ka kërstuar vazhdimisht që t'i jepte 15.000 euro për ta likuiduar. Hysni Ramaj ka mundur të sigurojë vetëm 1 milion lekë, por Hysa ka vazhduar ta kërcënonte, sikur ndër kishte deklaruar për pjesën tjetër të parave. Nga përgjimet dhe dëshmitë e marra zbulohet një tjetër fakt I rëndësishëm, se Casey Hysa është vrarë pranë një parcele me kanabis në nikel të fushkrujes, e cila ishte mbjell nga Hysni Ramaj dhe Agron Tufa. Në fakt dhe nga kqyrja e vendit të ngjarjes, ka rezultuar se në vendin ku varros Hysa ka bim kanabisi, e gjithë fusha ku varros Casey Hysa, duke se ka qenë përshtatur për kultivim në hashashit, që nga tubacionet për ujitje dhe deri tek fshehja e vendit me shkurrave të ndryshme. Dëshmia e Hysni Ramajt tregon se vrasja është bërë nga Agron Tufa brenda parceles me kanabis.